Maestro shprehet për Luizin se është mjaft inteligjent dhe mendon gjithmonë tek loja. Por ja çfarë tregon Amosi ndër të tjera. Maestro ka bërë një bisedë me Amos në Big Brother VIP Albania ku ka treguar se Luizi është mjaft inteligjent në lojën që bën, pasi e ka atë gjithmonë në fokusin e saj. Por ndër të tjera, Amos ka treguar se unë nuk e mbaj mendjen fare tek loja dhe gjërat kanë rrjedhën natyrshëm këtu në Big Brother. Por mendoj që Luizi është një kompetent kryesor i këtij Big Brother dhe mendoj që ai ka dhe peshën kryesore të këtij formati, duke dhënë audiencë dhe gjëra të bukura për gjithë.